Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, të nderuara zonja dhe zotrinj. Sa herë flasim për historinë, ne shqiptarët me sa duket nuk kemi pasur as gjaktësinë dhe as dëshirën për të besuar njërin apo tjetrin variant që për hir të së vërtetës apo për hir të paranojës, gjithmonë kemi menduar se ka qenë ndikuar nga influencat politike. Dhe në disa raste, ky ka qenë në fakt realiteti. Por çfarë mund bëhet me historinë tashmë? Dhe sa mund t'i besojmë rishkrimit të historisë në kushtet kur mosbesimi edhe midis elitës politike është shumë i lartë. Cili është roli i shoqërisë shqiptare në këtë rast dhe shumë pyetje të tjera për cilin kam të ftuarin tim sonte. Bernd Fischer, historian, profesor në Universitetin Indiana në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Njihet si amerikani i historisë shqiptare dhe një nga ekspertët më në zë të historisë së Shqipërisë në Perëndim. Është autori disa librave mbi Shqipërinë si Mbreti Zog dhe Përpjekja për stabilitet në Shqipëri, Enver Hoxha dhe Diktatura staliniste në Shqipëri. Shprehet se për të kuptuar shqiptarët e shekullit të 21, është e rëndësishme të përpiqesh të kuptosh se kush kanë qenë ata gjatë viteve 1939-1995. Pohon se një nga problemet kryesore politike bashkohore është thjesht mungesa e demokracisë brenda partive politike. Bernd Fischer, faleminderit që jeni tonight. Faleminderit shumë. Do you speak Albanian? Flisni shqip? Flas pak shqip, por fatkeqësisht jo mjaftësueshëm. Do ta fillojmë një pyetje të thjeshtë. Si jeni takuar me Shqipërinë? Well, I met Albania as an undergraduate. My PhD is from the University of California in Santa Barbara, and E takova Shqipërinë si student. Doktoraturën e kam marrë në Universitetin e Kalifornisë në Santa Barbara dhe kisha fatin të punoja me një nga studiuesit më të mirë të Ballkanit të asaj kohe, në vitet 1970. Emri i tij ishte Dimitri Đorđević. Ishte një historian serb i cili gjithashtu ka shkruar rreth 11 apo 12 libra dhe ai më prezantoi me Shqipërinë dhe më inkurajoi të vazhdoja studimet e mia dhe doktoratura ime kishte të bënte me historinë e Ballkanit me fokus Shqipërinë. Kur e vizituat për herë të parë vendin tonë? Në vitin 1988, shumë kohë përpara. Si e morët lejen për të hyrë? Well, I am a dual American-Canadian citizen. So at that point, Unë jam një qytetar amerikano-kanadez dhe në atë kohë po udhëtoja me pasaport kanadeze dhe kisha mundësinë për të ardhur me një grup turistësh skocez. Ishim 8 vetë dhe qëndruam këtu rreth 10 ditë. Ishte një eksperiencë e vlefshme. Ishte për afërt me idenë që kishit në kokë për Shqipërinë? Some of it, certainly. I got the impression that the country was maybe about 50 or 60 years behind. Paka shumë me thënë të drejtën. Krijova përshtypjen se vendi ishte rreth 50-60 vjet prapa në kohë nga pjesa tjetër e Ballkanit. Të paktën kështu më duk. U habita nga disa gjëra si për shembull pak ose as pak makina. Rreth 2000 makina ishin në atë kohë dhe ishin të gjitha makina zyrtare. The countryside looked quite pristine in many respects. I mean, it was obviously agricultural. Pra rrugët ishin paka shumë bosh. Fshati duke I paprishur në shumë aspekte. Më la një përshtypje pozitive, por gjithashtu, qartësisht ndjeva se tirania e sistemit politik ishte zbutur goxha pas vdekjes së Hoxhës. A patët mundësi të flisit me qytetarët, me shqiptarët? I was on occasion, but I also felt that I was fairly closely supervised. E kisha me raste, por gjithashtu isha rreptësisht I mbikëqyrur. Mbaj mend një moment për shembull, ne kishim një furgon të vogël që udhëtonim të gjithë dhe shoferi I furgonit, I cili ishte I ri, duke I përparimtar. Flokët I kishte pak të gjata, por policia në rrugë e përshëndeti, gjë e cila më la të kuptoja se mbase ai kishte një punë tjetër përveç shoferit të furgonit. Sort of indicated to me that he had perhaps another job other than simply driving. I saw some of your interviews. Pash disa intervista tuaja dhe më ndroqi vëmendjen shprehja se ju ka tërhequr veçantia e Shqipërisë. Çfarë ka të veçantë ky vend? You were saying in one of the interviews, the uniqueness of Albania. What is so unique in Albania? Oh, I think many things. I mean, for one thing, just the physical beauty of the country, considering the fact that Albania is fairly small,
Mendoj se janë shumë gjëra. Gjëja e parë është thjesht bukuria fizike e vendit. Duke konsideruar faktin se Shqipëria është relativisht e vogël, ka ndryshime të mëdha në aspektin e relievit, malet në veri dhe bregdeti i bukur në jug. Për një vend të vogël është një sasi diversiteti e habitshme për sa i përket gjeografisë, e cila padyshim më tërhoqi. Gjithashtu më ka tërhequr arkitektura klasike mesdhetare, padyshim me një influencë të fortë turke. Qytete si Gjirokastra ose Berati janë qytete të mrekullueshme. Cities like Gjirokastër, for example, or Berat, Si merrni informacionin që ju duhet për kërkimet dhe për shkrimet tuaja? Well, in terms of the books that I've written, it's mostly archival research, basically because of the fact that my first book. Për sa i përket librave që kam shkruar janë pothuajse kërkime në për arkiv. Libri im i parë ishte një libër për mbretin Zog dhe ai është shkruar në vitin 1980. Dhe në atë kohë, sigurisht, kishte shumë pak informacion në çdo gjuhë dhe si përfundim u deshën rreth 6-7 vjet punë në për arkivat e Europës. Nuk mund të vija në Shqipëri në atë kohë, por shpenzova goxha kohë në Londër, Berlin, Rom, Washington dhe mbeta i habitur se sa shumë material ka në arkiva për Shqipërinë. I was really surprised at how much material there actually is in the archives on Albania. So Në gjuhën angleze? Në gjuhën angleze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe, dhe sigurisht gjermanisht në Gjermani dhe italisht në Itali. Por ju lexoni materiale në shqip gjithashtu. I do, but again, as I say, there was virtually nothing. Por siç ju thash, për mua nuk kishte asgjë për të kërkuar në vitet 1980 në gjuhën shqipe. Pra kryesisht kërkoja në arkivat e Europës Perëndimore dhe kishte mjaftueshmërisht informacion për mua në atë kohë. Mendoni se janë burimet besueshme dhe a është e dokumentuar mirë historia e Shqipërisë nga historianët? Oh, I think so. I mean, certainly since the collapse of communism, during the communist period. Mendoj se po, sigurisht që prej rënies së komunizmit. Gjatë periudhës së komunizmit ishte pak problem në aspektin që historia i ka shërbyer qëllimeve politike dhe historianët ekzistonin për të krijuar dhe justifikuar mitet e asaj kohe. Por pas rënies së komunizmit ne pam një ngritje të historianëve modern, të cilët mendoj se janë objektiv, të cilët kanë akses jo vetëm në arkivat e tyre, por gjithashtu udhëtojnë jashtë për të parë materiale të tjera. Pra kam shumë shpresë për të ardhmen në aspektin e profesionalizmit të historianëve. I have great hope for the future in terms of the historical profession here. Morët pjesë në një konferencë dhe mbajtët fjalim për mitet dhe Shqipërinë. Mund të ndani disa nga këto mite me teleshikuesit tanë? Certainly. I mean, the myths are not dissimilar to myths found elsewhere in Eastern Europe, indeed elsewhere in the world. And one of the things, of course, Sigurisht, mitet nuk janë të ndryshëm nga mitet e tjera në vendet e tjera të Europës lindore, apo vendet e tjera në botë. Një nga gjërat që përmenda si fillim gjatë diskutimit tim, ishte se mitet janë diçka që të gjithë njerëzit i kanë. Pra unë ua thash se jam një qytetar me 2 shtetësi. Jam bërë amerikan së fundmi, këto 2 vitet e fundit. Që të bëhesh amerikan duhet të bëja një test shtetësie dhe qeveria më dha një libër me 100 faqe për historinë amerikane. On American history. And it was basically sort of filled with mythology. Ai libër ishte i mbushur me mitologji. Heronjtë amerikanë, gjëra si Amerika është një forcë e mirë në univers e të tjerë. Kjo është diçka që e kemi të gjithë. Për sa i përket Shqipërisë ka mite për territorin, mite për etnogjenezën, mite për mbretërinë, mite për vlerat ushtarake. Gjithë këto gjëra të cilat kanë një bazë për të vërteta, por janë baze të egzageruara. Cili mendoni se është miti më i egzageruar, ndoshta edhe më i rrezikshëm për vendin tonë? Exaggerated, most dangerous even for our country. Well, I'm not sure these myths are particularly. Nuk mund të them nëse këto mite janë të rrezikshëm. Ato i shërbejnë qëllimeve specifike. Po, sepse mitet krijojnë shpresat kota. Well, one of the ones that and this is again not just Albania, it's something that we find just about everywhere is Sigurisht, një nga disa mite dhe përsëris kjo nuk është vetëm për Shqipërinë, por që e gjejmë kudo. Është miti i viktimizimit ku ne po qëndrojmë të vetëm kundër të gjithë këtyre armiqve. Serbët kanë të njëjtin koncept, grekët po ashtu, bullgarët, romunët. Ajo që ndodh është që krijohet një ndarje midis njerëzve të Ballkanit. A division amongst the Balkan people. It teaches
students to perceive those in other countries. Mëson studentët të shohin njerëzit e vendeve të tjera jo domosdoshmërisht si armiq, por si kundërshtar, dhe mendoj se kjo nuk është e dobishme. Duhet një reformim i edukimit për ta kaluar këtë fazë në mënyrë që të gjithë të mund të bashkëpunojmë. Kjo është ndoshta një nga disavantazhet e miteve, por mitet kanë qëllime të tjera gjithashtu. I bashkojnë njerëzit. Edukimi në ciklet e ulta është një mjet për procesin e socializimit. I mëson njerëzit si të jenë qytetarë të mirë, jo domosdoshmërisht të edukuar mirë. Kjo vjen më vonë. Unë gjithmonë kam debatuar se në kohën kur të shkojmë në shkollë të mesme, mitet duhet të lihen më njanë dhe duhet të fokusohemi më shumë tek faktet e provuara në aspektin e historisë. I mean, I've always argued that by the time we get to high school, the myths should be sort of filtered out, and we should focus more on demonstrable facts in terms of historical knowledge. But don't you agree with Nuk ndani të njëjtin mendim me disa analistë se Shqipëria ka qenë shpesh herë viktim gjatë historisë së saj. often during its history? Oh, absolutely. And as I mentioned earlier, I think most of these myths have some basis in fact. Absolutisht, ashtu siç e thash edhe në fillim, shumë nga këta mite janë të bazuar në fakte. Por kur ky perceptim bëhet pjesë e psikikës tënde, mendon se ndoshta do të ishte më e dobishme ta minimizosh këtë koncept. Downplay the concept. Because once you feel Sepse kur e ndjen atëherë edhe sillesh si viktim. That's your concern? No, not so much. I think once you feel you essentially Jo tamam. Mendoj se kur e ndjen, atëherë kujton se gjithë fqinjët duan që ty të ndodh gjëja më e keqe e mundshme. At heart. Okay? In other words, Që nuk mund të jetë gjithmonë e vërtetë sipas jush. which I think is not always the case. I mean, certainly I know many people in Greece and Serbia who are perfectly willing to live in harmony and friendship and peace with the Albanians. Mendoj se nuk është e vërtetë. Unë njoh shumë njerëz në Greqi dhe Serbi të cilët kanë dëshirë të jetojnë në harmoni, miqësi dhe paqe me shqiptarët. Ata janë gjithashtu të ndikuar nga mitet që jemi duke folur, pra është e rëndësishme të shkojmë përtej kësaj. Mendoj se brezi i ri, njerëzit në të 20-tat apo të 30-tat, mendoj se e kanë kaluar këtë fazë. Ka një frym bashkëpunimi midis grupeve të reja të Ballkanit. Mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. Mendoj se kjo do të krijojë marrëveshje midis vendeve të Ballkanit. You cover pretty much the 100 years. Ju keni studiuar pak a shumë 100 vitet e shtetit shqiptar, historinë e Shqipërisë. Mund të veçoni se cilat janë vitet më të mira të këtij vendi? I would like to ask you, can you particularly not separate, but say which are the best years of this country? Well, I think the best years of this country are the years that we are living now. The post-communist period has essentially afforded Albania. Mendoj se vitet më të mira të këtij vendi janë vitet të cilat po jetojmë tani. Periudha post-komuniste i ka siguruar Shqipërisë një nivel demokracie efektive, e cila nuk e kishte përjetuar asnjëherë më parë. I ka siguruar Shqipërisë jo një ekonomi të kënaqshme, por të paktën një ekonomi potenciale të kënaqshme, të cilën nuk e kishte asnjëherë në të kaluarën. Never been afforded in the past. Obviously, there are still serious issues that Albania is dealing with. However, Sigurisht, ka shumë probleme që Shqipëria po përballet, por sidoqoftë, Shqipëria është bërë plotësisht pjesë e Europës dhe mendoj se për herë të parë shqiptarët janë të lirë të udhëtojnë. Unë shoh shumë gjëra pozitive për të ardhmen. Sigurisht, nga të gjitha periudhat që kam parë unë, periudha e shekullit të 21 dhe post viteve 1990 është periudha më e mirë. The post 1990 period has to be considered the most positive. There are always ongoing debates about the Ka gjithmonë debatet vazhdueshme për sfidat që ju përmendet dhe që ne kemi. Disa herë kur diskutojmë me ekspertat ata thonë se nuk është një tragjedi e madhe në fundit, sepse ju vetëm keni një shekull shtet. A është ky më shumë një justifikim apo e vërteta? Is this more an excuse or rather the reality? Well, I think it can be used as an excuse. I mean, one certainly hears it a great deal. Mendoj se mund të përdoret si justifikim. Jo vetëm argumenti që Shqipëria ka vetëm një shekull që ekziston, por edhe argumenti i intensitetit të shtypjes së regjimit të Hoxhës. Është e kuptueshme se procesi i tranzicionit ka marrë kaq shumë kohë. Sidoqoftë mendoj se keni zbuluar se me raste kjo është përdorur si justifikim. Është e rëndësishme të tejkalohet kjo dhe të fokusohet tek reformat që mendoj se do ta çojnë Shqipërinë plotësisht në familjen europiane. I think it's important that we sort of get beyond that and focus
on the reform that I think will bring Albania fully into the European family. In 2006 you were elected as the Albanian Academy of Science. Në vitin 2006 ju zullët antari i Akademisë së Shkencave në Shqipëri. Cili është kontributi juaj në akademi? Well, the election was a surprise to me, actually. I was very pleasantly surprised. I mean, the Academy at this point does hold occasional... Zgjedhja më befasoi, u befasova shumë. Akademia në atë kohë po mbante mbledhje akademike të rastit. Do të mbahet një tjetër mbledhje muajin tjetër dhe unë do të vi sërish muajin tjetër, me si po pres. Akademia në vitin 2012 organizoi me anëtarët e saj një debat historik, duke patur parasysh 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Është një organizatë akademike e cila i mbledh njerëzit së bashku për të diskutuar aspekte të veçanta të historisë së Shqipërisë. Gjithashtu jeni zgjedhur në komisionin që do të rishkruajë historinë. Po. Mbuloni periudhën e Luftës së Dytë Botërore. I will cover the period of the Second World War. Po, me shpresën për ndihmë nga disa kolegë akademik këtu. Albanian. Po. Kur përfundon ky projekt? I met yesterday actually with the Minister of Education and I think she U takova me ministren e arsimit dhe ajo shpreson të ketë një material përfundimtar nga shtatori i vitit që vjen. Si fillim mendoj se ministria shpresonte të bënte diçka nga fundi i verës që shkoi, por kjo nuk ishte e mundur. Rishkrimi i historisë nga komisioni është një proces i ndërlikuar i cili kërkon një nivel të mirë komunikimi nga autorë të ndryshëm. Fairly complex process and I think it will require a good deal of communication between the various authors. So what is the method that you're using? You read Çfarë metode po përdorni? Keni lexuar të gjithë librat e mundshëm aktual për luftën e dytë botërore në Shqipëri dhe do të filloni të rishkruani momentet që ju mendoni se janë gabim apo duhen ripar? Well, keep in mind that these chapters are fairly short. I mean, I think my section on World War II Duhet patur parasysh se do të ketë kapituj që janë shumë të shkurtër. Paragrafet për luftën e dytë botërore në klasën e 12 do të jenë më pak se 20 faqe, 18 faqe. Pra, nëse nevoja është të jetë diçka e përgjithshme, fokusi im do të jetë diçka e saktë dhe e lexueshme. Duhet të kemi parasysh se studentët janë në klasën e 12 dhe është e rëndësishme që t'i përfshijmë ata. Dhe ajo që planifikoj të bëj unë është të punoj shumë me individ, të bëj biografi të shkurtra. Studentët e mi kanë mësuar më me efikasitet me biografit dhe këtë shpresoj të bëj. biography, and that's what I hope to do. Sepse mendoni se është më interesante të lexosh biografi. I think so. I mean, it essentially connects people with individuals as opposed to, I mean, it's Mendoj se po, i lidh njerëzit me individet. Libri im për mbretin Zog kishte edhe biografi dhe historinë e Shqipërisë gjatë viteve 1930, por Zogu ishte figura qendrore dhe mora vëmendjen e lexuesve duke përdorur eksperjenca personale për mbretin dhe familjen e tij, e të tjerë. Është më e kuptueshme për studentët nëse ke të bësh me njerëz në vend të lëvizjeve të mëdha ideologjike, e të tjerë. So from 18 pages that there are right. Pra historia e luftës së dytë do të ketë 18 faqe? Kaq më kanë caktuar. Nëse më japin më shumë hapësirë, do ta plotësoj. But you think the Second World War A mendoni se mund të mësohet lufta e dytë botërore vetëm me 18 faqe? It will be very difficult, certainly. There's no question. I mean, I've written, as you know, a book on Do të jetë shumë e vështirë, padyshim. Siç e dini, unë kam shkruar një libër të tërë për luftën e dytë botërore. Dhe shumë të tjerë kanë shkruar gjithashtu. Pra, është një sfidë e vështirë. Kam fituar një vlerësim të ri për njerëzit që shkruajnë tekstet shkollore duke marrë parasysh procesin. About the commission, have you heard there are already some... Sa për komisionin, keni dëgjuar që disa debate kanë nisur tashmë dhe ka opinione se është vështirë të japësh historianëve të cilët kanë shkruar historinë gjatë ndikimit të Enver Hoxhës për ta ribërë atë në demokraci. Ju si mendoni? Sure. What do you think? I think there will always be criticisms of those who are appointed to any commission. I mean, Sigurisht, mendoj se gjithmonë do të ketë kritika për ata që janë vendosur në një komision. Ne historianët gjithmonë kemi të meta. Gjithkush është zgjedhur me shumë mundësi do të kundërshtohet nga dikush. Është një konsiderat, por mendoj se është e paarsyeshme të presësh që njerëzit të shkojnë përtej trashëgimisë
në aspektin e të kuptuarit të procesit modern të historiografisë. Gjithmonë kam debatuar duke parë disa historianë të prodhuar në kohën e sistemit të Enver Hoxhës. Shqipëria ka prodhuar shumë historianë të mirë, jo domosdoshmërisht histori shumë të mira, por historia ishte politizuar tej mase. Dua të them se kishte një presion të hatashëm mbi individët për të shërbyer qëllimeve politike dhe unë shpresoj që ta lënë pas këtë në aspektin e librit që po bëjnë tani. And I'm hoping that we can get away from that in terms of the book that we're working on now. Bisedoni me anëtarë të tjerë të komisionit, I takoni rregullisht ata? I haven't yet, but I certainly intend to. This is a plan at least. I probably will have to do it. Akoma jo, por sigurisht do t'i takoj. Ky është plani të paktën. Duhet ta bëj nëpërmjet Skype. Ka një takim javën që vjen dhe shpresoj të marr pjesë, edhe pse do të kthehem në Shtetet e Bashkuara në atë kohë. Mendoj se është e detyrueshme që të takohemi. Një nga prioritetet e mia është ta bëj këtë të lexueshme. Shpresoj që të mos prodhojmë diçka që të ketë kapituj të ndarë, që nuk kanë lidhje me njëri tjetrin. Duhet të ketë një lloj vazhdimësie. Nga përmbajtja që ekziston aktualisht në librat shkollor që kanë të bëjnë me luftën e Dytë Botërore, sa mendoni se do të ndryshoni? Të jetë radikale 80-90%? You know, I think in many respects Nuk e besoj. Nuk I kam parë tekstet shkollore, por ato që kam parë shumë çka është mbuluar ashtu si duhet. Procesi I ndryshimit të historisë apo I ndryshimit të shkruarit të historisë është një proces I dobishëm. Historia është një koncept I gjallë. Mendoj se është jo e arsyeshme për historianët që ata të pretendojnë se kanë shkruar librin apo disa tema të fundit, ose që ata kanë shkruar librin ideal. Nuk funksionon kështu. Gjithmonë do të ketë ide të reja. Gjithmonë do të ketë informacione të reja që inkurajojnë historianët të rishikojnë një ngjarje të veçantë dhe e shoh këtë proces në të cilin janë përfshirë si pjesë e vazhdimësisë. And I see this process that I'm involved in as part of that sort of continuing. And you, I'm sure, are pretty much aware of the debate and a struggle actually that Albania has. Jam e bindur se dhe ju jeni ndjeni të debatit për datën e Çlirimit, 28 apo 29 nëntor. Ju keni ofruar një tjetër datë, 4 dhjetorin, bazuar në një dokument gjerman. Në fakt është e bazuar në një dokument të një oficeri gjerman I cili shkruajti fjalën e fundit mbi pushtimin gjerman të Shqipërisë. Ky dokument është shkruar në fakt në mars të vitit 1945, I cili në vetvete është interesant. Ai e shkroi këtë në Berlin. Berlini në 1945 ishte pak a shumë në flak. Është një dokument prej 100 faqesh. Specific effective records. And this is about a 100-page document. It involves all aspects of the German. Është dokument apo shënime? No, it's a document. It has separate sections dealing with the economy, dealing with relations. Jo, është dokument. Ka seksione të ndara që kanë të bëjnë me ekonominë, me marrëdhëniet me qeveritë përkatëse, me rezistencën. Unë faktikisht e kam publikuar këtë dokument në Institutin Amerikan. Albert Rakipi po e përkthen këtë në Shqip. Pra në këtë dokument, 4 dhjetori është data kur Gjermani I fundit iku nga Shqipëria. But can this document be A mund të ndikojë ky dokument në ndryshimin e datës së Çlirimit, kur ndërkohë ka ende dëshmitar të asaj kohe që janë gjallë? Sure, you know, I think the debate itself is probably Mendoj se vetë debati është ndoshta jo I domosdoshëm, por njerëzit I zgjedhin vetë datat për festime. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne kemi 4 korrikun 1776, e cila supozohet të jetë dita e festimeve të pavarësisë. Ka një debat që vazhdon edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për datën. Of course. I mean, and it's not really a debate. I mean, there's an understanding that everyone didn't sign the document on that date. The date was simply chosen as being representative. Sigurisht, nuk është tamam një debat. Është e kuptueshme se jo të gjithë e firmosen atë dokument në atë datë. Data u zgjodh për të përfaqësuar atë ngjarje të veçantë. Mendoj se në Shqipëri shpresojmë të arrijmë në këtë pikë gjithashtu. Të themi në rregull, le të bijem dakord mbi këtë datë edhe pse ka akoma debate, edhe pse ky dokument tregon se është një datë tjetër. Nuk jam I sigurt nëse është një çështje kritike. Faktikisht është e pamundur të përcaktosh se kur Gjermani I fundit ka ikur nga Shqipëria. Jam I sigurt se ka patur Gjerman në Shqipëri në vitin 1946, por kur një Gjerman I organizuar në njësi ushtarake u largua nga Shqipëria, mund të jetë shumë e vështirë për ta përcaktuar. It might be very difficult to absolutely determine.
How can history save itself? Si mund ta shpëtojë veten historia nga shkrimi I fakteve të bazuara në të vërtetën dhe jo në opinione? Well, historians are fallible. I mean, I don't think you will ever find a historian. Historianët janë të gabueshëm. Nuk mendoj se ka historian që janë perfekt, të pandikuar nga opinioni, të cilët mund të shkruajnë histori që do të qëndrojnë në përjetësi, që nuk do të kritikohen kurrë. Jemi njerëz si gjithë të tjerët, bëjmë gabime. Të gjithë ne bëjmë gabime. Ne punojmë me dokumente. Ky dokument që ju përmenda ndoshta duhet ta lidhja me një dokument amerikan, I cili gjithashtu u prodhua në Shqipëri në 1945 nga misioni amerikan, pra një dokument I gjatë prej 250 faqesh. Pra këto dokumente janë prodhuar me një distancë prej 4 muajsh nga njëri tjetri, kështu që unë I përdora si mjete mësimor në aspektin e disa çështjeve që përballemi. Dy dokumente që paraqesin këndvështrime totalisht të ndryshme për Shqipërinë në aspektin e së tashmes dhe të ardhmes së Shqipërisë. Ato janë të dyja dokumente, kështu që ku na çon kjo? Ti duhet të bësh zgjedhjen tënde, të përpiqesh të gjesh dokumente të tjera që mbështesin një pozicion të caktuar. Mendoj se e vërteta absolute është ndoshta e panjohur. Ajo që shpresoj unë të bëj si një historian është të jap një kontribut dhe të shpresoj që dikush të përdor kontributin tim dhe të jap gjithashtu kontributin e tij. Është procesi historik që siç e përmenda më parë mendoj se është shumë I gjallë. It's the historical process, as I mentioned earlier. I think it's very much alive. Will you propose in the new version, in the project that you Do të propozoni në versionin e ri që po shkruani në rishikimin e historisë datën 4 dhjetor si data e Çlirimit? Unlikely. I think that's really up to the Albanians themselves. Nuk besoj. Mendoj se kjo është detyra e shqiptarëve. Duke parë se sa shumë kohë dhe hapësirë do të kem për këtë periudhë, do ta përmend këtë si datë. Unë e konsideroj domethënës dokumentin gjerman. And I consider it a fairly significant German. Po shija disa lexues të faqeve online në komentet e tyre. Ju jeni amerikan, thonin disa prej tyre. Ku e dini ju se kur u largua Gjermani I fundit nga vendi? Dhe madje Gjermanët as luftuan në këtë vend, thjesht po kalonin në Shqipëri. A është e vërtet kjo? Si do t'i përgjigjeshit atyre? Well, how can you answer to that? Well, I think certainly the Albanians who fought the Germans would consider it a real war. Mendoj se shqiptarët që I luftuan gjermanët do ta konsideronin një luftë të vërtetë. Pushtimi gjerman ishte I dhunshëm dhe brutal. Shumë njerëz u vranë gjatë luftës, shumë të tjerë u vranë gjatë rezistencës ndaj gjermanëve. Për mua quhet luftë. There is another struggle with the number of our Ka një tjetër debat për numrin e të vrarëve gjatë luftës së Dytë Botërore, 28.000 që besohet se ka qenë një numër I egzageruar. Keni ndonjë të dhënë apo numër tjetër? Sa mendoni se kanë qenë? Do you have another data or another number? How many do you think? No, that's the figure I used in my book because that's the figure that was available to me. Jo, ky ishte numri që përdora në librin tim sepse ky ishte numri I disponueshëm për mua. Ne historianët jemi shumë të lidhur me dokumentet që gjejmë. Nuk I shpikim këto gjëra. Ato vinë nga diku. Nëse je historian I mirë, zbulon se nga I ke marrë këto informacione. Po, por do ta kundërshtoni pasi të hulumtoni këtë numër? Nuk ka arsye pse ta kundërshtoj. Është I vetmi numër që kam parë. The only figure that I've seen. Numri 28.000 është vetëm I atyre që kanë luftuar kundër nazistëve apo edhe ata që kanë luftuar kundër njëri tjetrit, për shembull në luftën civile? Besoj se shifra përfshin të gjitha vdekjet, të cilat përfshin edhe dhunën e shqiptarëve. What do you mean by Albanian violence? Ç'doni të thoni me dhunë shqiptare? Ndodhte edhe në vende të tjera apo vetëm në Shqipëri që shqiptarët ishin kundër njëri tjetrit? No, absolutely. All the other countries had the same thing, particularly in the Balkans. I mean, in Yugoslavia, of course, there was a Jo, absolutisht, në të gjitha vendet e tjera ndodhte e njëjta gjë. Veçanërisht në Ballkan. Në Jugosllavi sigurisht pati një luftë të gjatë midis nacionalistëve dhe komunistëve. Në Greqi ndodhi e njëjta gjë. Bullgari, Rumani, Shqipëria nuk është unike në këtë aspekt. Kam një ndërprerje të shkurtër publicitare, kur të kthehemi do të pyes për mbretin Zog dhe librin që keni shkruar për të. Kur të rikthehemi do ta pyes historianin Fischer për sa I takon si e përcakton ai, si mund të ma thot me pak fjalë, çfarë ka qenë në historinë e Shqipërisë mbreti Zog. Pas pak mos u largoni.
Jam duke biseduar me historianin Bernd Fischer për Shqipërinë, historinë e këtyre 100 viteve, e cila ka qenë mbushur me plot ngjarje, por do të mbetim në një ngjarje që ka qenë e rëndësishme edhe për Shqipërinë, periudha e mbretit Zog. Mr. Fischer, Zoti Fischer, me pak fjalë, si do ta përshkruanit ju mbretin Zog dhe 14 vitet e qeverisjes së tij? Well, in many ways, of course, he was something of a disappointment in the sense that the average Albanian's existence in 1939 was Në shumë aspekte ai ishte një zhgënjim në kuptimin e jetesës së shqiptarëve në 1929-ën, e cila ishte pak më ndryshe se ajo e vitit 1932. Shqiptarët jetonin ende në varfëri. Mendoj se është përgjegjësi e qeverisë për të bërë diçka për njerëzit. Sigurisht, Zogu kishte sfida domethënëse, veçanërisht sfida ekonomike. Atij i duhej të varej shumë nga italianët për mbijetesën ekonomike. Sidoqoftë mendoj se ai dështoi në këtë aspekt. Nga ana tjetër besoj se kontributi i tij ishte shumë i rëndësishëm, ndoshta jo lehtësisht i dallueshëm për shkak të dështimit ekonomik. On the other hand, I also believe that his contributions were extremely important and perhaps not as easily definable as the economic failure. Perhaps the most important contribution, I would argue. Ndoshta kontributi i tij më i rëndësishëm që do të veçoja është se ai kontribui në konceptin që shqiptarët të bashkoheshin si një popull. E di se thuhet se ai krijoi kombin shqiptare, e cila ndoshta është pak egzagerim, por sigurisht në vitin 1939 shqiptarët u ndjen më shumë si të bashkuar se sa në vitin 1922. Dhe mendoj që ashtu siç e kam thënë edhe tek libri, ai ia bëri më të lehtë Enver Hoxhës të krijonte një komb. Pra një arritje domethënëse, por gjithashtu një dështim. It made Hoxha's job of creating a nation much easier. So a significant achievement, but also some disappointments. Cila ishte meta e tij më e madhe? I think there were two. One, he didn't understand economics. And two, Mendoj se ishin dy. E para ai nuk kuptonte ekonominë, dhe e dyta ai nuk diti asnjëherë të gjente njerëz me cilësi për të shërbyer në pozicione kyçe. Ai ishte një individualist, që ishte korrekt me mbështetësit e tij dhe përveç faktit që kjo e dëmtoi atë në sytë e njerëzve, ai nuk ishte i aftë për të gjetur njerëzit e duhur. Pra ai nuk ishte në gjendje të identifikonte dhe të siguronte ndihmë efektive dhe politikat e tij ekonomike nuk ishin efektive. He wasn't good at identifying and keeping effective assistance, and his economic policies were not effective. During communism, they gave the perception that Gjatë kohës komunizmit u dha përshtypja se mbreti Zog ishte i paedukuar, fshatar madje. Faktikisht kemi mësuar se nuk është e vërtetë. Ai ishte i edukuar, megjithëse sipas historianëve britanik dhe librave të tyre, mamaja e tij shërbente ushqimin me tabakan mbi kokë. A është e vërtetë kjo? Pra, a ishte ai një modern, i mirë edukuar, apo kishte gjurmë të dikujt që nuk kishte shumë përparimtar në atë kohë? Or there were some traits of somebody who wasn't really progressive for that time, at least. I think there are probably elements of both in many respects, but he certainly perceived himself as being quite progressive. I mean, if we look at Mendoj se ka element për të dyja në shumë aspekte, por ai sigurisht e perceptonte veten si shumë i përparuar. Nëse shikon politikat që i paraqiste parlamentit, ato krijonin iluzionin e një shteti perëndimor. Ai punoi shumë në këtë aspekt. Disa nga këto ishin sipërfaqësore, si për shembull lejonte motrën e vet të vishej në sytë të tjerëve me veshje moderne. Gjithashtu natyra e trupës së tij. Ai kaloi shumë kohë në Vjenë gjatë luftës dhe solli shumë zakone me vete. Pra mendoj se ai e përcaktonte veten i modernizuar, por ai kërkonte një strukturë ekonomike për ta mbështetur dhe struktura ekonomike nuk ishte aty ku duhej. He perceived himself as a modernizer, but that process essentially requires an economic structure to support it, and the economic structure wasn't there. Somebody who was born in Burgajet, in Burrel. Dikush që lindi në Burgajet, në Burrel, pse duhet të shpallte veten mbret? Well, I mean, he has told us that he was influenced essentially by a number of people. I mean, and a number of experiences. His experiences principally in
Ai na ka thënë se është ndikuar nga disa njerëz, nga disa eksperienca. Eksperienca kryesisht në Vjenë. Ai ishte atje gjatë kurorëzimit të perandorit të fundit të Austro-Hungarisë pas vdekjes së Franz Josefit në 1916. Na është thënë se kjo pati impakt të fortë tek ai. Shqiptarët kishin nevojë për një figurë qendrore për t'i drejtuar. Mendoj se ai kuptoi kaosin. Qeveritë pasonin njëra tjetrën pas 6 muajve dhe ndoshta Shqipëria do të bënte përpara nëpërmjet një njeriu të fuqishëm dhe mbreti do të ishte zgjidhja. Progress through the creation of a sort of strongman situation and a king would be the solution. Would be the solution. Can you describe? Mund na përshkruani me pak fjalë Enver Hoxhën? That's probably a little more difficult. Enver Hoxhën was certainly the one of the strongest within his own milieu of the Kjo është pak më e vështirë. Enver Hoxha ishte ndoshta një nga më të fortët brenda llojit të tij të diktatorëve komunistë të Europës lindore. Sigurisht një nga më brutalet. Mendoj se kontributi i tij negativ është shumë i madh se ai pozitiv. Mendoj se Shqipëria nuk kishte nevojë për ato 50 vite. Mendoj se Shqipëria mund të zhvillohej si një shtet perëndimor lehtësisht nën kujdesin e një qeverie që nuk ishte kaq e shqetësuar për totalitarizimin dhe izolimin total. Quite easily under the influence of a government which was not so concerned with totalitarianism internally and isolationism abroad. Cili mendoni se ishte roli i vejushës së tij Nexhmije Hoxhës gjatë asaj periudhe, kur ai qeveriste vendin? E keni takuar atë? I have. I've talked with her on several occasions. I think her role was very influential, and frankly, I think she. E kam takuar, kam folur me të në disa raste. Mendoj se roli i saj ishte shumë ndikues. Sinqerisht mendoj se ajo mban disa përgjegjësi për ashpërsinë e regjimit. Roli i saj sot, dhe kjo përshtypja ime kur fola me të, mendoj se është shumë e shqetësuar për trashëgiminë e Enver Hoxhës dhe po bën ç'të mundet për ta pastruar atë. Mendoj se do të jetë shumë e vështirë duke marrë parasysh ekstremizmin e regjimit të tij. Considering the excesses and the extremism of his regime. A mendoni se shoqëria shqiptare është e gatshme për të zhvilluar një debat dhe për të reflektuar mbi epokën e Enver Hoxhës? Of the Enver Hoxhës era? I think it is. It's been many years, and I think a new generation of historians, for example, has Mendoj se po, kanë kaluar shumë kohë dhe mendoj se brezi i ri i historianëve, për shembull, kanë lindur gjatë asaj periudhe. Ka shumë aspekte për të cilat është e vështirë që njerëzit i pranojnë, por mendoj se kjo është diçka që po ndodh në çdo vend dhe mendoj se ka ardhur koha për një debat më të hapur dhe kombëtar për këtë periudhë të veçantë, sepse kjo është një periudhë kritike në historinë shqiptare, e cila ka një impakt të thellë në skenën moderne të Shqipërisë. In Albanian history, which still has a very profound impact on the modern scene in Albania. Çfarë duhet të dinë studentët shqiptar për Enver Hoxhën, që ishte një diktator? Enver Hoxha, that he was a dictator? Absolutely. I mean, there's no question that he was a dictator. I think they also need to learn about Absolutisht. Nuk ka dyshim që ishte një diktator. Ata gjithashtu duhet të mësojnë për ekstremizmin e tij dhe për tejkalimet e tij. Numrin e njerëzve që vuajtën gjatë regjimit të tij. Mendoj se duhet të dinë gjithashtu impaktet negative të politikave të tij. Politika e tij e izolimit e cila mbajti shqiptarët të prapambetur. Which very much kept Albania back. In one of your interviews, you said that the citizens survived mainly by retreating. Keni thënë se qytetarët mbijetuan duke u përshtatur me konformizmin dhe apatinë, duke vuajtur nga paranoja. A mendoni se shqiptarët vuajnë ende nga paranoja dhe konformizmi? Still suffering from those paranoia, from that paranoia and conformism? I don't think so, principally because the reason for it is no longer existent. Nuk mendoj kështu kryesisht, sepse arsyeja për këtë nuk ekziston më. Kishte arsye që njerëzit të ishin paranojak gjatë regjimit të Enver Hoxhës. Njerëzit dënoheshin me dënime të gjata ose vriteshin për gjëra të parandësishme, gjëra që ata nuk mund t'i kontrollonin gjithmonë. Shoqëria sipas meje mund të lulëzojë kur kufit janë përcaktuar. Ky nuk ishte rasti i Enver Hoxhës. Në atë kohë njerëzit nuk dinin të bënin për të mbijetuar dhe kjo e krijon paranojen. Mendoj se kjo kohë ka ikur. You also say that people were almost living in a world of fantasies.
Ju gjithashtu thoni se njerëzit po jetonin në një botë me fantazi që krijoi regjimi. Çfarë mund të themi atyre që u kanë mbijetuar sistemit, që janë gënjur brutalisht duke krijuar një mjedis që sigurisht nuk e meritonin dhe jetuan në fantazi? A mendoni se zëmrohen po ta dëgjojnë këtë? But they lived in fantasy. Do you think they may be resentful hearing that? I imagine some perhaps would be. Most, however, I think would probably appreciate Mado mendja se disa do të jenë. Më shumë do të vlerësojnë lirinë e re të menduarit, lirinë e lëvizjes e të tjerë. Hoxha krijoi një fantazi. Ajo ishte pjesë e projektit totalitar. It was part of the totalitarian project. I mentioned that I was E përmenda kur isha përfshirë në konferencë për mitet. Argumentova se Hoxha ishte krijuesi suprem i miteve në Shqipëri. Ne të gjithë krijojmë mite. Kjo bë për të një pjesë kryesore e projektit totalitar. We all create myths. It became for him a central part of the totalitarian project. A mendoni se ne varrosëm të gjitha fantazmat e komunizmit pas 24 viteve demokraci? Jo, mendoj se nuk është një ide e mirë për t'i varrosur ata të gjithë. Mendoj që ata janë kuptimi se si ka qenë ajo kohë. Në lidhje me këtë, unë gjithashtu e inkurajoj shqiptarët të mos i prishin të gjitha monumentet e regjimit të Hoxhës. Është pjesë e të shkuarës historike të Shqipërisë. Nuk do më pëlqente të shihja të gjitha të shkatruara. Nuk është e mundur për njerëzit që ta harrojnë totalisht atë pjesë të historisë, edhe pse ka qenë e dhimbshme dhe e vështirë. Entirely forget about a period of history, no matter how difficult and painful it is. Mr. Fischer, have you ever given an answer to the fact that Zoti Fischer, a keni ndonjë mendim për faktin se Shqipëria ka dështuar në të dy dekada të hapdosjet e bashkëpunëtorëve të shërbimit sekret? A duhet ta bëjmë tani këtë? shall we still do it? Well, I mean that is a decision I think that has to be left to the Albanians themselves. I think ultimately Mendoj se ky është një vendim i cili i duhet lënë shqiptarëve. Mendoj se kjo duhet bërë sepse sërish është pjesë e historisë. Nga këndvështrimi im do të sugjeroja për të pritur për pak kohë. I would suggest perhaps waiting for a time. Më shumë kohë? Perhaps a bit more time. Not to suggest that there isn't political stability in Albania at this point, but Ndoshta pak më shumë kohë, jo për të thënë se nuk ka stabilitet politik në Shqipëri. Mendoj se ka, por gjithashtu ka akoma ndjenja të forta ndërmjet dy partive kryesore, dhe shumë nga këto lidhen me çështje primare gjatë luftës dhe gjatë periudhës së Enver Hoxhës. Pra mund të jetë pak e jo maturuar. Mendoj se ndoshta shumë njerëz që janë në pozicione drejtuese do të preken nga kjo. I think there probably are a lot of people who are in positions of authority who would be adversely affected by this. According to your studies, Sipas studimeve tuaj, mundej elita e kohës gjatë diktaturës së Enver Hoxhës të bënte diçka më shumë dhe ta shpëtonte vendin nga ai diktator? You know, I don't think so. I mean, the elite during the Hoxha period were obviously closely intertwined with Hoxha himself. Nuk besoj. Elita gjatë periudhës së Hoxhës ishte e lidhur ngushtë me vetë Enver Hoxhën. Gjithashtu, këta njerëz janë spastruar gjatë dekadave. Në Shqipëri është vuajtur më shumë nga spastrimi se në çdo vend tjetër evropiano-lindor. Elita ishte aq paranojake sa e gjithë popullsia. Ata gjithashtu nuk e dinin se cilët ishin kufijtë e tyre, çfarë duhet të bënin për të mbijetuar. Pra, nuk e besoj. What their boundaries were, what they needed to do in order to survive. So, I don't think so. In some of your interviews, you said that finding the right leadership. Ju keni thënë në intervistat tuaja se të gjesh leadershipin e duhur ka qenë e vështirë dhe në elitat e sotme. Dhe këtë lidhni edhe me mungesën e demokracisë së brendshme të partive politike në Shqipëri. E ndani ende këtë mendim? Do you still share this view? To a certain extent, I think the two main political Deri në një farë pike. Mendoj se partitë politike mund të jenë më demokratike së brendshme. Po pse nuk janë demokratike partitë sipas jush? Well, I think partially because of the fact that there isn't much of a real democratic tradition. I mean, we constantly hear that the transition period is over. Mendoj se nuk ka shumë traditë demokratike. Dua të them se shpesh dëgjojmë se periudha e tranzicionit ka mbaruar. Nuk jam I sigurt në ka mbaruar me të vërtetë. Do të duhet edhe pak kohë, dhe pak nga pak do të sjell edhe demokraci të brendshme brenda partive politike.
Mendoj se politikanët shqiptar janë të ndikuar nga e kaluara e tyre. Është e vështirë të presësh që njerëzit të largojnë veten e tyre nga mjedisi ku jetojnë dhe të jenë dikush që nuk janë. Është tërësisht e qartë. Mendoj se Shqipëria po lëviz në drejtimin e duhur në këtë aspekt dhe mendoj se të dyja regjimet, i Berishës dhe i Ramës, kanë përgjegjësi për shumë gjëra pozitive. Both the Berisha regime and the Rama regime, I think, were responsible for very, very positive things. Do t'jetë kjo një sfidë për demokracinë e përgjithshme shqiptare, mungesa e demokracisë së brendshme të partive? I think so, because it reflects democracy in terms of society as a whole. Mendoj se po, sepse kjo reflekton demokracinë në aspektin e shoqërisë si të tërë. Mendoj se është e vështirë për një aspekt të demokracisë të ecë përpara pa e ndjekur aspekti tjetër. Mendoj se demokracia në Shqipëri do të konsolidohet totalisht kur të shohim demokracinë në partitë politike. Mr. Fischer, as a historian, you do have the patience to Zoti Fischer, si historian ju thoni se duhet të kemi durim, të presim dhe se na duhet më shumë kohë. Shqiptarët ndjehen të zhgënjur nga ky tranzicion që vazhdon e nuk ka fund. Dhe si popull i ri edhe në moshë duan të ecin më shpejt, kanë ambicie të mëdha. Kur duhet mbarojë ky tranzicion? When will the transition finish? Well, hopefully soon. I mean, I'm certainly hopeful in terms of the Rama government. I think many of the Shpresoj që shpejt. Mendoj se ajo që ka bërë qeveria Rama këtë vit ka qenë shumë pozitive. Ata kanë projektuar një të ardhme pozitive. Do përmend mënyrën se si u përballen me situatën në Lazarat, mbyllja e disa universiteteve private. E gjitha kjo flet për shtetin e së drejtës, i cili është akoma një çështje kritike në këtë vend dhe kanë sfida madhore përpara, siç është sistemi i drejtësisë. Which is still a sort of critical issue in this country. And there are major challenges still ahead, like the judiciary system, for example. But, corruption. Korrupsioni, krimi organizuar, shteti së drejtës, sa duhet vazhdoj, i kemi adresuar siç duhet gjitha këto? Not politically motivated? I think so. I mean, and I think there's been a start in that regard. I mean, I know one of the current debates now revolves around the notion of people paying their electricity bills. I mean, this Besoj se po, mendoj se ka një fillim të mbarë për këtë. Unë e di që një nga çështjet sot është çështja e pagesës së faturave të energjisë elektrike. Natyrisht do të krijojë zemërim tek shumë njerëz sepse nuk mund ta përballojnë, por nga ana tjetër, ky është një aspekt i shtetit të së drejtës. Ky është një borxh të cilin duhet ta paguash. Shteti i së drejtës duhet të jetë përgjithësues. Nuk mund të zgjedhësh diçka dhe ta lësh me aq. Ligji për duhanin, edhe pse mund të më duket si parëndësishëm, është një arritje që të paktën me çka kam parë unë, duke ecur nëpër blok, njerëzit e respektojnë. It's actually an achievement that at least from what I've seen and walking around the block, people adhere to this. It's a law. But you said earlier about King Zog that one of his Ju thatë më herët për mbretin Zog se një nga tmetat e tij ishte pa aftësia për të zgjedhur njerëz të edukuar mirë dhe t'i lejonte ata që të bënin gjërat e duhura. A mendoni se politika aktuale apo dhe kryeministri Rama e ka këtë aftësi? I think it may be too early to tell. He's only been in power now for a little over a year. Certainly, I'm encouraged by the fact that Mbase është shumë shpejt për ta thënë. Kanë pak më shumë se një vit në pushtet. Duke parë faktin se shumë nga këta njerëz janë brezi i ri, shpresoj që ministrat e rinj të kenë këshilltar me eksperiencë. Do të ishte bukur po të kishim një kombinim të të dyve, por do të shohim siç e thash. Disa nisma kanë qenë shumë pozitive. As I say, I think some of his initiatives to date have been quite positive. Duke qenë se demokracia shqiptare ka disa të meta, folëm për disa prej tyre, opozita aktuale është marrëdhënie të shkëputur me parlamentin në bojkot, majoranca ka një shumicë edhe të cilësuar nëse i duhet. Jeni i shqetësuar për këtë? Well, having an absolute majority does traditionally, and this is something that's happened throughout Europe and in the United States, Të kesh majorancë absolute. Tradicionalisht inkurajon majorancën të injorojë minorancën, dhe kjo ndodh në të gjitha vendet e Europës lindore. Mendoj se kjo nuk është gjë e mirë. Mendoj se shqiptarët duhet të ecin përpara së bashku. Kjo është një nga gjërat që Bashkimi Evropian ka kërkuar prej vitesh. Ata kërkojnë që partitë politike të bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Derisa të ndodhë kjo, procesi i integrimit evropian do të jetë i ngadalt. Kjo është një arritje e rëndësishme që shkon përtej shqiptarëve, por brenda të ardhmes së afërt kjo çështje do të zgjidhet.
This is an important achievement that is still beyond the Albanians, it seems, but hopefully within the near future this issue will be resolved. Për vendimin e UEFA-s për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Përsëri perceptimi ynë ishte se fuqitë e mëdha dolën kundër Shqipërisë. Well, I think they're not necessarily against Albania, but the great powers certainly have influence. Nuk janë domosdoshmërisht kundër Shqipërisë. Fuqitë e mëdha kanë ndikim më të madh në disa qarqe se sa Shqipëria. Kam shpresuar për një vendim të ndryshëm. Nuk mendoj se ky është një vendim I bazuar në drejtësi. Nuk mendoj se është një vendim që do detyrojë serbët të bëjnë diçka për racizmin I cili u tregua në fushë. Nga ana tjetër, nuk isha aq I befasuar. Politika ndërhyn gjithmonë në sport në të gjithë botën dhe mendoj se ka ndërhyrë edhe në këtë rast. To do something about their racism, which was clearly demonstrated on the pitch. On the other hand, I wasn't that surprised. Politics intervenes decisively in sports throughout the world, and I think it did in this instance. When we see that the Balkans in the early 90s had a brutal war. Kur shohim se Ballkanasit në vitet e para të 1990-s kanë vuajtur nga luftrat brutale dhe kur mjafton një ndeshje që të përzihen dhe ujërat politik, të ndizen tonet nacionaliste, raciste, dhe më pas ka edhe pasoja si ato që kemi parë në Ukrainë. A mund të ketë në Ballkan ndryshime kufish? To possible changes of borders in the Balkans in the future? I think that's probably unlikely at this point. I mean, certainly every major European power in the United States has Mendoj se nuk ka gjasa. Sigurisht, çdo forcë e madhe europiane në Shtetet e Bashkuara ka patur qëndrime të fuqishme në lidhje me ndryshimin e kufive, dhe mendoj se vendimet e tyre janë marrë duke u bazuar në eksperiencën e viteve 1990. Do të habitesha shumë nëse kufit do të ndryshonin brenda 10 ose 15 viteve të ardhshme. Po më pas mundet? Ndoshta, është e vështirë të shohësh kaq larg. Unë jam një historian, përpiqem të shoh pas. I'm a historian, I tend to look backwards. Back, not forward. Do you see Albania and Kosovo? E shihni bashkimin e Shqipërisë dhe Kosovës të mundur? I think it's possible. I think it's certainly unlikely in the near future. Mendoj se është e mundur, mendoj se nuk ka gjasa në të ardhmen e afërt. E di që e keni dëgjuar më parë, por ka më shumë gjasa që të dyja të jenë të bashkuara në Bashkimin Evropian, ku kjo lloj heqje kufish është ndoshta më pak domethënëse. Type of actual removal of borders is perhaps less significant. And Thonë se nacionalizmi është urrejtje për të tjerët dhe patriotizmi është dashuria për vendin. Ku e vendosni ju vijën ndarëse midis nacionalizmit dhe patriotizmit? Well, I've always defined them a little bit differently. I think nationalism is basically ethnically exclusive. In other words, Unë gjithmonë I kam përcaktuar pak më ndryshe. Mendoj se nacionalizmi është në parim etnikisht ekskluziv me fjalë të tjera. Një grek e identifikon veten si një grek. Je grek kur lind dhe je gjithmonë grek. Nuk mund të bëhesh grek. Në Amerikë për shembull, apo edhe në Gjermani ose në Britani, mund të bëhesh amerikan dhe kjo për mua është patriotizëm. Patriotizmin unë e shoh si përfshirje etnike, kur dikush mund të vijë nga jashtë në Shtetet e Bashkuara dhe të integrohet plotësisht. Mendoj se në Ballkan është e vështirë në këtë kohë, por mendoj se kjo do të ndryshojë. Nacionalizmi nga këndvështrimi im priret të jetë më pak ekstrem kur mirëqenia ekonomike është siguruar. Gjithmonë u them studentëve se njerëzit që kanë makina apo shtëpi dhe mirëqenia ekonomike janë më pak të prirur për të qelluar fqinjve të tyre. E tregon historia. Me zhvillimin ekonomik në Ballkane, cila mendoj se do të vijë, ka ardhur tashmë, kjo çështje do të jetë më pak komplekse dhe më pak e rrezikshme. History, essentially. So, with economic development in the Balkans, which I think will absolutely come, it's coming already. These issues will become less complex and less dangerous. Do të vazhdojë të quhet në të ardhmen Ballkani fuqi baruti? I don't think so. Again, because of the fact that Nuk mendoj kështu. Sërish për shkak të faktit të përfshirjes eventuale në Bashkimin Evropian. Ashtu si sot që është e paimagjinueshme se do të ketë një luftë midis gjermanëve dhe francezëve. 60 vjet më parë nuk ishte kaq e paimagjinueshme. When 60 years ago it wasn't inconceivable at all. Por ka dhe një luftë midis Rusisë dhe Ukrainës. There is.
Absolutely, and it's a very dangerous one. Po, dhe është një luftë e rrezikshme dhe mendoj se me përfshirjen e Ukrainës në sistemet europiane do të jetë më pak problematike gjithashtu. Lufta në Europë nuk është përtej të paimagjinueshmes. Besoj se lufta brenda Bashkimit Evropian është e pamundur të ndodhë. I think war within the European Union is extremely unlikely. I'm sure you might have followed Putin's visit in Belgrade, the fanfare that... I keni ndjekur vizitën e Vladimir Putin në Serbi, atë e pritën si hero me parada ushtarake, edhe pse ka një stil drejtimi autoritarist. A është kjo tendenca në Ballkan? Mendoni se ky është stili I udhëheqësve që tërheq vendet ballkanike, një lider autoritar? Well, I mean, it certainly has been in the past. I'm happy to say that I think it's sort of fading. Me siguri ka qenë në të kaluarën. Jam I lumtur të them se mendoj se është venitur paksa. Pozicioni I Rusisë në Serbi është unik në shumë aspekte. Serbia është shteti I vetëm në Europë ku Rusia ka një ndikim real dhe prandaj rusët I kushtojnë vëmendje të veçantë serbëve. Nuk jam I sigurt nëse leadershipi I Serbisë ndihet rehat me këtë lloj marrëdhënie me Rusinë, sepse edhe ata e kuptojnë se duhet të kujdesen për gjendjen ekonomike të qytetarëve të tyre dhe nuk do të jenë në gjendje ta bëjnë duke u kthyer nga lindja. Their citizens, and they won't be able to do that by turning east. When you talk and you discuss with your colleagues or with your students... Kur flisni dhe diskutoni me kolegët tuaj, me studentët në Amerikë për Shqipërinë, çfarë I thoni? Shqipëria është çfarë nga këndvështrimi historik? Një vend kokëfort, janë luftëtar, krenar, warrior. No, I tend to stay away from generalities. I mean, I describe Albanians as Europeans. Përpiqem të qëndroj larg përgjithësimeve. I përshkruaj shqiptarët si europianë, si unik në shumë aspekte, në aspektin e trashëgimisë dhe të zhvillimit. E përshkruaj vendin si të bukur dhe njerëzit si miqësor. Ju falenderoj Bernd Fischer për pranimin tuaj në Tonight. Kënaqësia e imja. Nderuar televizionistë, kemi bërë një bisedë që shpresoj ta keni ndjekur, nëse jo do sigurohemi që do ta ritransmetojmë me historianin Bernd Fischer, I cili dha disa përgjigje që besoj se na duhet t'i dëgjojmë dhe t'i reflektojmë për të përmirësuar veten dhe të ardhmen. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.